Nga burgu i Spaçit, aty ku gjurmët e torturave të regjimit komunist kanë mbetur të shënjuara në çdo cep të godinave, Autoriteti për Informim mbi Dokumentet e Ish-Sigurimit të Shtetit risolli në vëmendje të rinjve këtë pjesë të historisë. Një aktivitet ky që synon të japë hën ngjarjeve të përjetuara të të burgosurve politik në një këndvështrim të detajuar, por gjithmonë të përshtatur për fëmijë. Fëmijës nuk mund t'i bësh propagandë, fëmijët nuk mund t'i japësh informacion pa përpunuar nga ana didaktike. Neve ka 2 vjet që me Ministrinë e Arsimit kemi bërë marrëveshjen e bashkëpunimit me Institutin e Kurrikulës, me ekspertët e pedagogjisë dhe ato kanë filtruar gjithë tekstin që ne kemi propozuar dhe mendojmë, e kemi testuar me grupe fëmijësh, mendojmë që kemi arritur diku mirë, kemi sjell historitë e familjarëve që kanë qenë fëmijë atëhere, se si ato përjetonin kalvarin e mbajtjes barës të dënimit politik. Mes diskutimeve të shumta për kthimin e këtij kampi në muze kujtese, një mbështetje të veçantë tregoi edhe kryetari i bashkisë së Mirditës. Ka 30 disa vite që ne kërkojmë që ky kamp këtu të kthehet në një muze, në një vend kujtese, një vend memorie. Por ka një mendje për mua djallëzore, dhe du ta them, e cila kërkon që muzeun ta transferoj në një vend tjetër. Nuk mund të jetë ky kamp, ky Ish-Burg me një muze në një vend tjetër. Kryetari i Autoritetit të Dosjeve theksoi se ky burg është artefakt i gjallë i çdo shkelje njerëzore që është bërë. Kemi vite që kemi propozuar që të ndryshojë ligji i muzeve, ku ne propozojmë Tepelenën dhe Spaçin, po pse jo dhe Burelin dhe Lushnjën, të bëhen ose muze kombëtar, Spaçi Tepelena, ose dhe muze lokal, siç është Lushnja për shembull dhe Bureli. Ne po vrapojmë me kohën. Nga një anë kemi ekspozuar dhe në libër koleksion e plot të dokumentave, janë 2000 të dënuar dokumentat e penitenciarit të burgjit të këtë burgjeve të kampëve, të Albakrit të kohës, ka dëshmi, ne kemi rreth 60 dëshmi, do vazhdojmë të mbledhim me sa të kemi mundësi. Lojra, dokumentar, promovimi i librit Dielli lind në Spaç, ekspozita si dhe shumë aktivitete u mbajtën gjatë gjithë ditës së premte në ish-kampin famkeq të Spaçit, ku morën pjesë mbi 40 nxënës e mësues të shkollave nëntëvjeçare të mesme.